në qëndrimit të zotit Kurtit, apo edhe atë që ka përfitoj Kosova në këtë situatë, marë parasysh që kërkesat ishin pra njoja reciproke në qëndër. Shikoni, qëndrimit nëse ndryshojnë në benefit të shtetit dhe përparimit të procesit, ndoj njëherë nuk është problem, po këtu kemi të bëjmë me një debakël diplomatik të zotit Kurti, cili e degradoj procesin në mënyrë të pak thyshme duke u këthyër një dekadë më herët në të cilën në atë ko ne ishim në rëthana krejtësisht tjera geopolitike. Pra, zotri Kurti në mënyrë spektakulare ka arritur që kur Kosova ishte në anën e duhur, në periudhën e më të rezikshme të historisë evropiane sa i përkes luftës në Evropë, pra ishte në anën e duhur, ka arritur që një Serbi në defanziv ta t'indimoj që të shëndrohet në një palë konstruktive, dialoguse dhe në fund duke përfituar shumë më shumë se sa në vitin 2013. Pra, me marveshjen e zotërit Kurti, ne kemi normalizuar një konflikt të ngrirë, i cili do të, si të them, do të vazhdoj, kemi normalizuar një, si të them, dialog të përhershëm, dhe në fund, ne kemi humbur, si të them, edhe në përfitimet konkrete diplomatike,